Komiteti Libe i Parlamentit Evropian ka diskutuar sot çështjen e liberalizimit të vizave për Kosovën. Eurodeputetja dhe raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Tanja Fajon, gjatë takimit me Ministren e Integrimeve Evropiane të Kosovës, Durata Hoxhën, ka theksuar se është lumtur që qytetarët e Kosovës do të akëzojnë lëvizjen e lirë. Fajon në takimin e Komisionit Libe ka thënë se shteti të Kosovës i mbetet që të zbatojë reformat në drejtësi, në ekonomi dhe reformat të tjera, si dhe marrëveshjen e stabilizim asocimit. Njohësja e integrimeve evropiane, Jehona Lushaku Sadriu, tha se ka indikacione që vendimi të jetë pozitiv, por duhet pasur kujdes me vendimet politike që si pasaj mund të ndikojnë deri të merret vendimi final. Me që Komisioni Libe është pjesë e Parlamentit Evropian, kemi indikacione që vendimi do të jetë pozitiv, me që rekomandimi nga Komisioni Evropian ka qenë po ashtu rekomandim pozitiv. Varet edhe nga zhvillimet politike që janë në vend, nëse ne sot jemi duke diskutuar për kufit, mund ta merrni me mend se çfarë konotacioni do të ketë në vendimarrje në Bashkimin Evropian, ose nëse lufta kundër korrupsionit nuk vazhdon me intensitetin e njëjtë, gjithsesi do të reflektohet në vendimet finale. Prandaj gjithsesi jemi në monitorim derisa të merret vendimi final dhe çdo vendim tjetër politik mund ta ndikoj dhe mund ta prelongoj vendimin final për liberalizimin e vizave. Njohësi i integrimeve evropiane, Tauland Kryeziu, theksoi se pas sistem të drejtësisë së pavarur nga politika nuk mund të ofrohet perspektivë evropiane. Kjo klasë politike, ky koalicion qeveritar duhet ta kuptoj që pas sistem të drejtësisë së pavarur nga politika nuk mund të ofrohet perspektivë evropiane. E shembujt e fundit vetëm kanë rikonfirmu që sistemi jonë i drejtësisë vazhdon të lëngoj nga një ndikim i madh politik, gjëtë cilën e kanë thënë edhe raporti vendit, strategia zgjerimit, edhe raporti individuale të ekspertëve me kërkesë të Komisionit Evropian. Qytetarët mendojnë se liberalizimi vizave nuk do të ndodhë së shpejti si që është paralajmëruar. Si pas tyre, pas këti procesi, rinia kosovare do të lë Kosovën. Personalisht mendoj se do të hiqet mas pare një barierë psikologjike, që është vendosë edhe këtu një flitet me vitet tana për këtë punë, është një barje psikologjike, por hapet një perspektiv që dhe mos për të rritë. Shkollim, punësim, edhe në kvalifikim gjithësisht një mundësi e madhe për perspektiv më të mirë. Bon vaki që ndodhë, veç se di që më thonë, veç edhe nëse ndodhë, këtë rinja ka mu hjek për këtujt, kanë në më mirë post politikantë që jenë që aty dhe në pensionerat në i ditë. Rinia ka më shku këtë, nëse ndodhë që ajo, shumë shpetë rinia ka më zbos për këtu ujtë, edhe shumë është edhe më shme. Të armën e afërt, jo, veç si djetë apet në ashtë mas nikoj ma shumë, ku me ndodhë. Kushtet zbesoj që më plëcu që shë i lypë dhe me thonë beja, veç nuk e di apet, se jënë të thonë që sa më do këtë pe 2015 që kanë mu liberalizu, po ale nuk jënë liberalizu. Komisioni Libe i Parlamentit Evropian pritet që nesër të votojë pro ose kundër liberalizimit të vizave për Kosovën.